Përkundër akuzave nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti për anim dhe veprim të bashkërënduar me Serbin, Bashkimi Europian shprehu mbështetje të plot për dy përfaqësuesit e saj në procesin e dialogut, Josep Borrell dhe Miroslav Lajçak. Krahas një deklaratë të lëshuar në mëngjes, Bashkimi Europian përmes zëdhënësit të saj kërkoi angazhim në mirëbesim dhe ruajtje të parimit të konfidencialitetit nga të dyja palët. Para së gjithash lidhur me komentet nga zotri Kurti, ne nuk i komentojmë komentet e të tjerëve, veçanërisht kur ato përmbajnë pretendime të pabaza. Mendoj se vendet anëtare të BE-s kanë bërë të qartë se mbështesin plotësisht përfaqësuesin e posaçëm Miroslav Lajçak e po ashtu edhe përfaqësuesin e lartë në rolin e tij si lësues i dialogut Beograd-Prishtinë. Duke i vlerësuar të pamjaftueshme veprimet nga Kosova dhe duke konstatuar se nuk janë përmbushur kërkesat për heqjen e masave, BE-ja nuk përjashtoi shtimin e tyre apo vendosjen e masave edhe për Serbinë. Pasi vlerësoi se dialogu është në një fazë blokade, opinionisti Bekim Kabashi theksoi se akuzat nga kryeministri janë formë presioni për të fituar më shumë në proces, jo për të larguar ndërmjetësin. Tash duhet të ketë veprime nga ana e bashkisë ndërkombëtare, pra duhet presin se si të operojnë ata, duhet gjindet një metodë atë veprohet me shatol diplomaci, me presion apo diçka të ngjashme dhe të sillen palët në sërish në dialog dhe të proceduhet tutje. Teksa konstatoi se asnjëra palë nuk dëshiron zbatimin e marrëveshjes bazë dhe shtojcës, Kabashi tha se Serbia po përfiton nga veprimet e Kosovës. Të dy palët nuk janë të interesume për me implementu marrëveshjen, por me që veprimet po i bën pala kosovare, po i merë ndëshkimet nga Bashkimi Evropian, në anën tjetër, Serbia, presidenti Vučić, po është në pozicion më komod. Krahas vlerësimit se akuzat për anim nuk priten mirë nga faktori ndërkombëtar, opinionisti Fitim Mulolli theksoi se kryeministri Kurti po dështon ta kuptoj ose po e injoron faktin se SBA-ja është unike me BE-n në procesin e dialogut. Nga të gjitha këto përfitues kryesor është presidenti Vučić, sepse dialogu po stërgjatet, veriu po mbeti si çështje pa zgjidhur, që është një narrative tyre, shqiptarët sipas Prezidenti Vučić po tregojnë që s'din me menaxhu, që nuk din me respektu pakicat e kështu me radhë. Edhe me vedi apo pa vedi apo ndihmohet kjo narrative prezidentit Vučić, cila është shumë e rrezikshme për Republikën e Kosovës. E referuar takimeve të 14 shtatorit në Bruxelles, kryeministri Albin Kurti dhe zëvendësi i tij Besnik Bislimi akuzuan emisarin Miroslav Lajçak për anim dhe bashkërendim të veprimeve me presidentin e Serbisë në dëm të Kosovës.